Numri 2 socialistëve Taulan Balla i shoqëruar nga kryetari i Bashkisë së Peqinit Sajmir Hasalla morën pjesë në një festë organizuar me fëmijë me aftësi të veçanta, duke ndarë me ta jo vetëm dhurata, por dhe mesazhe për më shumë angazhim ndaj kësaj kategorie. Vëmendja e qeverisë ndaj fëmijëve me aftësi të veçanta dhe familjeve tyre është shumë e madhe, por sigurisht ende jemi larg asaj që duhet bëjmë për gjitha familjet të cilët kanë një fëmijë me aftësi të veçanta, por ju garantoj që në vitin e ardhshëm do të jenë më të shumta projektet e mbështetjes përkundrejt jush. Ne duam që të jem pjesë në çdo klasë bashkë me kolegët me moshatarët e tyre. Balla i kërkoi bashkisë të mbështesë të qendër me shtesë personeli për kujdesin ndaj fëmijëve. Ne jemi munduar që qendrën tuaj këtu ta mbështesim sa më shumë dhe këtë vit përfitoj nga rasti të them që bashkë me mua është edhe kryetari i bashkisë së Peqinit, të cilit meqense është duke diskutuar buxhetin, do doja t'i kërkoja që të kishim mundësinë ta mbështesim edhe me dy punonjës social këtë qendër të ku edukohen fëmijë me aftësi shumë të veçanta, po fëmijë shumë të shkëlqyer.